Drejtësia në Shqipëri vazhdon të ketë shumë probleme dhe besimi që kanë njerëzit në proceset gjyqësore është në nivele shumë të ulta. Ky ka qenë thelbi i takimit organizuar nga OSBE, ku të pranishëm kanë qenë presidenti Nishani, kreu i gjykatës së lartë Zeganjori, ambasadori Arvizu dhe ambasadori OSBE-s Rauning. Kryetari i gjykatës së lartë Zahir Zeganjori ka pranuar problemet e shumta që ka sistemi gjyqësor, të cilat janë evidentuar edhe nga partnerët e Shqipërisë. Sistemi gjyqësor në Shqipëri ka probleme me pavarësinë e tij. Ka presione ndaj sistemit të gjyqësor. Zeganjori ka mbështetur reformat e domosdoshme për përmirësimin e kësaj halke kyç të demokracisë së një shteti. Në takimin drejtësia pavonesa të mbajtur në Korç, ambasadori amerikan Arvizu tha se duke parë proceset e zvarritura gjyqësore, jo në pak raste kanë dhier trishtim për shqiptarët që përballen me këtë drejtësi të vonuar. Kur flas për aspektin negativ, janë veçanërisht vështirësitë me cilat shqiptarët përballen, ndërsa bëjnë pjesë për shembull proceseve gjyqësore, ndërsa shohin vonesa prej tyre, ndërsa shkalla në cilën parandalohet ose vonohet drejtësia që shqiptarët mund ta marrin. Dhe në të vërtetë kjo gjë më bën, më trishton, më zemëron, më bën të ndihem keq. Ndërsa ambasadori i OSBE-s në Shqipëri Florian Rauning theksoi se është shumë e rëndësishme pavarësia në sistemin e drejtësisë. Proceset e stërzgjatura gjyqësore po dëmtojnë besimin te drejtësia në Shqipëri. Siç tregoi edhe raporti i prezencës së OSBE-s drejt drejtësisë, gjykimet e çështjeve civile në gjykatat kryesore të shkallës së parë zgjasin mesatarisht 280 ditë, pothuajse gjysma e seancave të monitoruara ishin plotësisht jo produktive. Kjo do të thotë që në ato seanca nuk ka ndodhur asgjë thelbësore, as nuk është paraqitur asnjë argument apo akt, as nuk është marrë ndonjë provë dhe as nuk është bërë ndonjë kërkesë. Kjo jo vetëm që ul besimin dhe respektin e publikut për gjykata dhe për sistemin e drejtësisë në tërësi, por përbën gjithashtu një humbje të konsiderueshme kohe si për gjyqtarët edhe për palët, është preur ambasadori OSBE-s në Shqipëri Florian Rauning. Presidenti Nishani u shpreh se drejtësia është themeli i një shteti, teksa shtoi se reforma në sistemin e drejtësisë duhet të jetë rësore dhe gjithpërfshirëse, e orientuar drejt parimeve ndërkombëtare.